Një ditë pas lajmit të dhënë në televizionin Rozafa për dëmtimin e shtyllave të ndriçimit në zonën muzeale të Gjuadolit, ka reaguar nën kryetari Bashkisë Shkodër Dritan Meta, cili tha se papërgjegjshmëria e qytetarëve mbetet problem për ruajtjen e pasurive publike, ndërsa tha se policia bashkiake nuk është aftë për ruajtjen e tyre. Vjedhjet, dëmtimet, papërgjegjshmëria e individëve, të cilët sfidojnë ligjet, sfidojnë shtetin, pa diskutim që janë gjithmonë problem. Strukturat të cilat merren me zbatimin e ligjit dalin përtej kornizës së Bashkisë Shkodër, ne me policinë bashkiake, e cila është një trup që nuk ka kapacitetet shumë të mëdha në burime njerëzore, tentojmë të bëjmë maksimumin, por problematika mjetet gjithmonë e mprehtë. Meta tha se ka nisur aplikimi i gjobave ende jo për dëmtimet, por gjobat janë vënë për zaptimin e hapësirave publike. Ka fillu vendosja gjobave, për hapsinat për zënjën e hapsinave publike në qytet. Kjo do të përshkallëzohet, sepse siç e tham, ka edukat, po ka edhe sankcion. Pra, në momentin që ne tentojmë sa më shumë të ngjitsojmë komunitetin, sa më shumë të kërkojmë bashkëpunim, kërkojmë një marrëdhënie interaktive me qytetarët, në momentin kur kjo marrëdhënie nuk funksionon, atëherë pa diskutim që do për qytetarët e papërgjithshëm, do individet e papërgjithshëm do përballen pa diskutim me sanksionet e bashkisë siç e parashikon ligji. Bashkia Shkodër pranon se ka problematika në bashkëpunimin me policinë e shtetit. Bashkia Shkodër tenton të bashkëpunojë jo vetëm me policinë e shtetit, por me gjitha institucionet e tjera, të qoftë në nivel qeverisë qendrore, qoftë institucionet e tjera me cilat ne bashkëpunojmë. Natyrisht problematikat kanë dinamikën e tyre, prandaj them që është e vështirë. Megjithatë ne tentojmë që të bashkëpunimin ta kemi maksimal, aq më tepër kur është në plan të parë interesi qytetarit, interesi publikut. Dëmtimi i objekteve publike është kthyer në një shqetësim serioz për Bashkinë Shkodër, ku një ditë më parë u dëmtuan disa nga shtyllat e ndriçimit në Gjuadol, ku vlera secilës prej tyre është të paktën 1.5 milion lekë.